Ndërkohë janë të rekomandueshme të pambukut, jo të najlonit. Çorapat e pambukut, jo najlon, jo poliester. Jo kushtueshme, po. Po, duhet të pastrohen këmbë, duhet të pastrohet të gjithë trupi, duhet të... E kemi edhe një të thonjeve, a... Po, para se me kalu, më falë, Qëndrit, para se me kalu të thonjeve, e lusë edhe një Raulonin të kjo pjesa... Foz, ajo edhe një fotografi më herët që ishte lëkura e... Po, nëse nuk trajtohet, sidomos te fëmija, unë kum pas rast me e pa dhe tek fëmijet, nëse ata vendosin e bën shprehi, ta largojnë, nëse diçka, sa mund ta dëmtojnë lëkurën ose shtresën e lëkurës? Gjithmonë, kur hiqe, do me thonë, me dhunë, shtresë e lëkurës, atëherë ne e hapim, me thonë, derën në mënyrë shumë popullore, jo hapim rrugën infekcioneve tjera, sekundare, si që infekcionet bakterore, edhe infekcionet e tjera, të cilat mandi e komplikojnë gjithjen. Po, në rast të tillë, për shembull, si e trajton? Ka vetëm... Në rast të tillë duhet të trajtohet me epitelizus, sepse në duhet edhe epitelizimi i sipërfaqes, edhe kemi nevoj edhe për gjithmonë për antimikotik lokal. Po. Vazhdojmë po, çfarë ishte më? Tash edhe te fotografia e radhës, e cila është letimi ajo që përmendja dhe doktoresha, pra prishja e strukturës së thonit, për nga miku është kjo? Unë jam mikoza ose tinea e thonit, është një patologji shumë e shpesh, sidomos te burrat edhe te moshat e shtyra. Do të thotë është një diçka që shohim çdo ditë. Ndërsa te vajzat e reja, lajmërohet shumë për shkak të frekuentimit të saloneve, ndoshta. Saloneve të cilat jo të gjitha i respektojnë ato rregullat e higjienës, edhe do të thotë me një mjet të cilin ato e përdorin për rregullimin e thonjëve, nuk ekzistojnë kushtet elementare, edhe atyre bartet infeksioni prej një personit te personi tjetër. Po. Në raport, sa marrin kohë këto për mund trajtu? Këto të gjitha kanë trajtimin më të ngadalshëm, do të thotë trajtimi shkon me muaj. No. Kur nuk na mjafton terapia lokale te infeksionet mikotike, atyre kemi edhe terapinë sistemike, që është terapia në formë tabletore, të cila gjithmonë jepet jo pa rekomandimin e mjekut. Edhe ato ne i kërkojmë analizat paraprake që të dimë se sa është i shëndetshëm pacienti, sepse edhe kur e shohim, do të thotë, nga larg se është infekcion mikotik, ne gjithmonë atë pacient e dërgojmë për analizë. Për të vërtetu, do të thotë, a është infekcion mikotik. Me çka kërkohet, më fal që... E bojmë një, do me thonë, bëhet gryrja e lecë sipërfaqësore, okay, e ndryshimit, edhe vendoset në mikroskop. Për 30 minuta ne e marrim rezultatin e... Po, a është, a është mikoz, apo jo. A e bëni ju në ordinancën tuaj, doktorish, këtë? E bëj edhe në ordinancë. Mandej, kur na intereson, kur kemi nëjë problem, e bëjmë edhe mbjellin e thonit, e cila bëhet në laboratorin mikrobiologike, edhe mirët rezultati në në dy ave, ku ne e dim sakt se cili loj i mykut e ka shkaktu, si edhe atyre e kemi një trajtim ashtu si duhet. Mm-hmm.